Punimet për rikonstruksionin e aksit prej 8.5 kilometrash nga fshati Kuç në Orman po vijojnë me ritme të shpejta, e tashme janë gati për asfaltim. Në këtë zonë, prej 25 vitesh nuk ishte kryer asnjë ndërhyrje, e cila kishte çuar në amortizimin e tyre dhe dëmtimet e shumta vështirësonin qarkullimin e banorëve në to. Shtresa e çakullit përgjatë rrugës hyrëse të fshatit Rëmbec është përfunduar dhe tashmë është gati për asfaltim, i cili pritet të fillojë brenda disa ditësh. Banorët shprehen të kënaqur që tashmë po jepet një zgjidhje problematikës së qarkullimit në këtë rrugë. Jam shumë i kënaqur që dua të më fshatin tim të zbukurohet dita me ditën. Jo vetëm sot, po edhe në kohë të ardhshme, të jetë me ndriçimin, me të gjitha të jetë sa më e bukur. Kjo është dëshira ime, si banor i fshatit Rëmbec. Si ju duket ky investim për rikonstruksionin e kësaj pjese të rrugës? Investimi është shumë i mirë. Ndrovi pamjen e fshatit, mori një pamje tjetër, punimet vazhdojnë siç e shikoni, edhe janë në drejt përfundimit. Do vihet edhe sistemi i ndriçimit, edhe kaq ka për Rëmbecin për momentin. Sa vite kishte që nuk bëhej një ndërhyrje e tillë në këtë fshat? Të paktën jo më pak se 30 vjet, që s'bëhesh asnjë lloj ndërhyrje. Ka goxha ndryshime të mëdha, siç ishte në atë gjendje baltë, tash është shumë mirë. Çfarë problemesh ka pasur kjo rrugë më përpara për ju? Ka pasur shumë probleme, ka patur baltë, gropa, edhe për fëmijët ishte shumë problem kur binte shi që shpinim në shkollë. Dhe si kalonit? Si kalonim, me çisma. Në qendër të fshatit Rëmbec po punohet për sistemimin e trotuarëve, si dhe vendosjen e sistemit të ndriçimit dhe kullimit të ujrave të shiut. Ky projekt për rikonstruksionin e këtij aksi rrugor është një investim i qeverisë shqiptare me vlerë prej 105 milion lekësh.